Në qoftë se do përdoraj një krahasim, do të thoja që Ballkani vuan nga të njëjtat sëmundje dhe në një farë kuptimi do duhet përdorim të njëjtat medikamente ose të njëjtat ilaçe. Në një farë edhe në këtë logjik, edhe shoqëria civile që u mblodh për 2 ditë në forumin e shoqërisë civileve dhe organizatave think tank apo rezervuarve të mendimit, në qoftë se do të përdornim një term ship, synoi pikërisht këtë, t'i bënte të qartë në një diskutim të përbashkët, që ishte një platformë dialogu midis politikbërësve, vendimarrësve dhe aktorëve të shoqërisë civile, iniciativat, rekomandimet dhe propozimet konkrete që vijnë nga konvështrimi i shoqërisë civile, nga ekspertiza ato... e nivelit më të lartë të mundshëm, se personat me cilët unë diskutova në këto 7 emisione në kuadër të emisionit të posaçëm Berlin Talks ishin ndoshta maja e ekspertizës në të 6 vendet e Ballkanit Perëndimor. Pikërisht, të doja thoja, një pjesë e madhe e ekspertëve profesionist, ato fushave caktuar midis cilave ato që përmendni ju, janë pranë organizatave shoqërisë civileve dhe nëpërmjet organizatave think tank, pra institucioneve të cilët hartojnë dokumenta, analiza politikash, studime të veçanta për fusha të ndryshme që kanë të bëjnë me zhvillimin social-ekonomik të vendeve të Ballkanit të Perëndimor. Dhe në këtë logjik, edhe vetë forumi, i cili ka një traditë tashmë që prej vitit 2015, kur nisi në Austri në 27 gusht të 2015 dhe deri tani, pra është samiti i 8, ose po them forumi i 8, i shoqërisë civile dhe organizatave think tank, kjo nën kupton që është krijuar një traditë, dhe kjo traditë tashmë në samit, në forumin që u zhvillua në Tiranë, synoi pikërisht këtë, më pak fjalë dhe më shumë. U arrit në këndvështrimin tuaj? Por në këndvështrimin tim unë do të thoja që natyrisht pati një element shumë të rëndësishëm, dhe elementi më rëndësishëm do të thoja unë është fakti që një pjesë e madhe e rekomandimeve, të cilët ishin konkrete, dhe kjo ishte shumë e rëndësishme, dhe konkrecia erdhi mbas një analize që ishin bërë nga të gjithë grupet tematike për fusha të veçanta, u shoqëruan dhe me dokumenta të veçantë politike që u paraqitën politikbërësve dhe vendimarrësve, pra liderëve të samitit të procesit Berlinit. Nga kjo pikpamje, unë gjikoj që shoqëria civile luajti një rol të rëndësishëm. Nga një qasje tjetër, do thoja që shoqëria civile ose të gjithë aktorët u bën pjesë asaj që në terminologjinë sot përdorës të vendimarrjes quhet parimi helikës së katërfisht. Pra ne kishim qeverinë, kishim shoqërinë civile, kishim profesorët e biznesit dhe të akademisë, të cilët të katër së bashku bën të mundur që të dialogonin dhe neve në gjatë samitit të liderëve të procesit të Berlinit në 16 tetor, në deklaratën finale një pjesë prej atyre rekomandimeve u materializuan dhe u konkretizuan.